Hej sëmbera, mirë se erdhët edhe me një video tjetër. Mirë se erdhët në videon e funit të vitit 2025, kështë të thonë 26 për pak, da ja huqa. 2025-ës. Sot është viti i ri, që e dini edhe ju. Ma mërë menja që është viti i ri, nëse jeni në Amerikë nuk e di, a sot viti i ri, a është ma vonë, a o nesër, a është mas 12 orë, a kura nuk e di. Ose nashta nëse jeni në Japoni, ku me dit. Ama nëse jeni në Evropë, atëherë viti i ri është edhe një 6 orë. Edhe një 6 orë bot viti i ri. Kështu që urime vitin e ri, ju shpresoj fat dhe lumturi në jetë. Edhe deshta mi thonë faleminderit shumë për një vit maramendes. Edhe pse si jam kon aktiv 9 muaj të vitit, po mas 9 muje, 3 mujt e funit jena aktivizua dhe me një farë mënyre muj me thonë, adën nuk e kom huq qaq që të vit, adën, se që të vit kur ja patëm nis, jom largu kejt për YouTube-it shqiptar, dhe me thonë s'kom bo video, s'kom bo kurgjo, adën nuk ma ka ni, veç kom qitë video të sponsorizume, dhe i ka muji 9, mujin e 9 s'di pse kejt pa shalski jom kthjell, mrena më ka ardhë që ajo farë ndjesie që jam të dasht prap me bo video, dona me bo video, ja kom nis me bo video Roblox, video tjera, video reaction, bla bla bla, super ka shku channeli, mujin, veç pak, do me thonë mujin e 10 i pata pas 600.000 viewsa, mujin e 11 i kom pas 2.2 milion, e tash mujin e 12 i kom 2.7 milion viewsa mrena mujit, kështu që kem shku shumë fantazi, shumë bukur, shumë nice, nda që me shortsa, nda që edhe me qëto long form video me Roblox e me lojna, kështu që nice u kon, nuk është që i kom dhonë 100% fuqisë teme me thonë me bo video shumë të forta, po që me thonë, di qysh i kom bo video të sa për qef, do video kanë shku shumë mirë, do kanë shku pak ma qetë, po do me thonë që ashtu u kon kanali, nuk o për momentin stabil kanali, a din do video janë të shku doj ma shumë se 20.000 viewsa mrena ditës, e do 1.000 viewsa nuk pi bëj për shembull për 4-5 ditë, ose për mrena mujt nuk po muj mi bo në qato video. Do me thonë njerë për njerë kanali është shumë i qetë, po s'ka dert, arsyeja është se jam me një farë mënyre jam si shadow banned, për shkak se kom qitë shumë video të sponsorizume që në fund mujit tash që shpo muni me po në kanalin tam nëse i keni po 4-5 video të funit, i kom rikthy atë video të sponsorizume. Po s'ma mërmenja që qëto video kanë me konë shumë gatë, duna me menu diçka tjetër, diçka të re, nëse jam të dosht me vazhdu qështu me bo video një me, din video të mira, për shembull, nëse jam të dosht me bo, duna me menu diçka, me balansu, do me thonë, video të kvalitet edhe video që mbin fitim. Tash, ose kvaliteti videove bjen poshtë e hyp fitimi, ose fitimi zbret poshtë, kvaliteti hyp nalt. Do me thonë, që aty jam për momentin, në qatë pjesë kanalit, s'kem qa bojna, po këshyrëm. Ja boj diqysh, ja boj diqysh, është viti i ri, sa në treja mujna me provu, vlogat ala nuk i kom postu, e kom një vlog të Maltës, që jam shku në gusht, hala nuk e kom postu atë vlog, ma mërmenja që në janar, në javën e parë të janarit keni me pa qatë vlog, edhe ma ne është vlogi Budapestit, vlogi Varshavës, vlogat e Varshavës, se në janar jam kon Varshavë mujin e 3, 4, 5, 6, një 12, 13 herë jam kon në Varshavë si vjet, do me thonë, apo vitin, 2025-ën, ja kom njësë, do me thonë, me 1 janar jam kon në Varshavë, edhe tash për momentin me 31 dhjetor jam prap në Varshavë, edhe janarin prap, do me thonë, prap jam me 1 janar bruda në Varshavë. Që 2 vjet pi bjen që vitin jam të startu në Varshavë, brut. Shumë interesant, bruda, shumë interesant. Edhe për momentin, nëse se keni vrejt, jam në Varshavë, miq të dashur, komplet që të vit jam kon një 12-13 herë në Varshavë, që s'jam gabim, 11-13 herë, nuk jam i sigurt, po plot herë jam kon në Varshavë. Kështu që po, edhe atë vlogin e Vlogat e Varshovës i kom hek kejt, bruda. Se kom inqizu në janar atere, po tash edhe mi postu ato, brud, tash është goxha vonë edhe shnosh. Nuk janë të më pëlqy qatë shumë. Do me thënë, Varshova është amazing, brud, është super vend për content, po s'di pse sa herë që po vi këtu, a din, si në pushim, brud, jam, a din, di qysh po hi pushim mode on, a din, jam të pushu, thjesht, nuk o të mani me bo video. Story kom qitë, edhe do story shumë të forta, do me thënë, Varshova është amazing, brud. Po, një janar që jena të prit, një janar jena të prit, thash, vlogin e Maltës, edhe jena të prit vlogin e Budapestit, ku kem shku në New York Cafe, edhe kena pi kafe me dukat. Edhe që ato dy kafe bashkë me një ambëlsim kena pagu 57 euro. Nuk e di sa ja ka vlejt, po edhe qatë vlog keni me po në channel. Kështu që po së mbera, mos t'ja nisi me fol pa lidhje, urime Viti i Ri, s'di pse jom një që duna me bo qëtë video, jom për momentin jam të trajtu YouTube-in, që shukon YouTube-i 2015-në 16, do me thonë me kësi video jo shumë special, po veç të fol me kamerë e kësi tripa, do me thonë që të video që Meci, Gafi e Kate na i kena bo në 2015. Qasi video jam të bo për momentin, se ndjenja jem për 2026 e ma tej, do me thonë, YouTube-ja qysh ka më bo, YouTube-ja vitin në vijim, ose motin vijim, ka mu bo që shukon YouTube-ja në 2015, 14, 16, qashtu. Do me thonë, qasi kontenti për momentin edhe në YouTube-in e jashtë, do me thonë, YouTube-i jashtë qysho, qasi kontenti po ka për momentin që po bëhet hit. Kështu që nëse anej qasi kontenti është u bo hit, pak ma low key që folin veç me kamerën, one on one, pasan adin pa editime, bum, bam, bum, që jom konu një famshëm për, kështu overly edited footage, qasi sene do me thënë, më nuk janë të dhes qaq. Tash ma shumë janë të dhes sene që janë pak ma slow, pak ma low key, pak ma që mujnë me të lidh me audiencën, me thonë. Për shembull, unë me juve mu lidh së mbera, adin, që me bo muhabet kështu diqysh, adin. Nejse, mos t'i him që asaj temës, s'di se jeni të kuptu ju, nëse jeni audienca e Robloxit, s'ma mërmenja që jeni t'i kuptu që të sene, se jeni pak tri për mi kuptu këtë sene, adin, se s'jeni kon që atëra YouTube që shukon 2015-ën, 16-ën. Kështu që po së mbera, faleminderit shumë që keni po qëtë video. Ja uroj Vitin e Ri, ju shpresoj fat dhe lumturi në jetë. Edhe po pra, shpresoj që ky vit do jetë për juve. Viti jam u kon pej 2020-ës të knena non-stop veç po bëhet ma mirë, ma mirë për mu. Që ky vit u kon pak ma i qetë, po në qëtë vit jam kon ma i sukseshëm sene tjera, muj me thonë, se sa në YouTube. Në YouTube jam kon veç i sukseshëm, muj me thonë, 3 mujt e funit. Po, qa me bo, jeta vazhdon, do me thonë, nuk muj veç me kon 100% i fokusumu në YouTube e sene vene, knej në background adin ka sene tjera që janë të ndodhë në jetën time, kështu që jam krenor me senet që janë të shku për momentin. Shumë bukur, shumë nice. Ah, shofëm a kena me vazhdu me kon 100% in YouTube 2026. Kështu që e shofëm së mbera. Faleminderit shumë së mbera që këni po që në video, mos harroni me bë like, share, subscribe, shihemi në për video tjera. Ju dua shumë edhe bye bye.